ku kam bys me fol ato më burr. Ku flasin dot Kaleni Tiranës sot? Zonja Krymadhi. Arben Kraja, e kam besën e vetë drejtoresh prokurimeve në bashkinë e Tiranës? Për internatorin e Tiranës? A ka që në 2021 që kam bërë unë pati për internatorin e Tiranës? Keni parë gjithë ndodhin e një, vazhdojnë paguajnë para ata për ditë. Paguajnë para për ditë, për media, për gazetarë. Dhe tjetra duhet të kemi konfirmuar se zoti Meta në ndërtim të prokurorëve të sfaqë, në Lëshë. Gjë Meta për mua sikur i përkdheli ato, jo, sikur si personal. Çka ndryshoi? Shumë ja. Unë nuk jam besim plot në sfaq. As ke drejtësia e Romana Vllautinit. Në rregull? Se gjitha të BKH-s këtu që janë, a e dini ju kush e ka trajnuar? A e dini ju kush e ka trajnuar BKH-n? Burri, jo, e kemi shumë gabim se s'dini, prandaj sepse burri Romana Vllautinit, ai e ka fituar projektin nga Bashkimi Evropian për të trajnuar të gjithë anëtarët e BKH-s.